Ka përfunduar procesi numërimit të votave për këshillat bashkiake në tre bashki në juglindje të vendit. Në bashkinë më të madhe, ato të Korçës, në plot 41 mandate, 23 prej tyre i përkasin Partisë Socialiste, duke e lënë koalicionin bashkëfitoj me vetëm 9 mandate. 8 mandate në këshillin bashkiak janë për partitë vogla, si ajo Partia Agrare, Republikane dhe Socialdemokrate. Ajo që është interesante në këtë bashki, është mandati fituar nga kandidati pavarur në këshillin bashkiak, Lazion Petri. Në Pustec, Partia Socialiste ka fituar 5 mandate në këshillin bashkiak, 4 mandate i ka fituar koalicioni bashkëfitojmë, 3 të tjera Partia Agrare e 3 Alianca Maqedonase për Integrimin Europian, që në këtë bashki minoritare Maqedonase është në bashkëpunim dhe në koalicion me Partinë Socialiste. Rezultat më thellë për Partinë Socialiste deri në këto momente është për bashkinë e Kolonjës, aty ku në total 15 mandate, 10 të tilla i përkasin Partinë Socialiste, ndërkohë që bashkëfitojmë ka mundur të marrë vetëm 2 mandate në këshill, ajsa Partia Agrare e një tjetër mandat i përket Partisë Republikane. Ajo që ka vjet re është numri shumë i pakët i mandateve të fituara nga Partia Demokratike Zyrtare, ndërkohë që vazhdon numërimi votave për këshillat bashkiak në Malish, në Devoll e në Pogradec.